Ka shumë mënyra ta shohësh kupën e botës në njërin prej qyteteve ku zhvillohen ndeshjet në Johannesburg. Njerëzit që janë me fat kanë mundur të gjejnë bileta, të tjerët shkojnë në restorante dhe baret e shumta për të parë ndeshjet. Por ashtu shumë të frekuentuara janë dhe parqet e tifozëve të FIFA-s. Organizata botërore e futbollit ka ndërtuar 3 lokale të reja në qytetin e Johannesburgut. Parqet e sponsorizuara nga FIFA janë bërë mjaft popullore në Johannesburg. Ka 3 të tilla në të gjithë qytetin. Ky këtu në Newtown, pranë qendrës së qytetit, është më i madhi. Thebi Mobelo thotë se është shumë bukur të ndash emocionet që të krijojnë ndeshjet e kupës botërore me të panjohur. Është shumë bukur, edhe pse nuk i njoh njerëzit që shohin ndeshjen, nuk ua di as emrin, nuk e kam problem t'i pyes sa është rezultati. Më pëlqen shumë t'i shoh ndeshjet këtu. Parqet janë një vend ku ja kalon mirë me shoqëri dhe gjatë pushimeve të lojrave. Këtu ka dhe artiste ndacak dhe plot gjallëri. Ka edhe një fush futbolli ku mund të luajnë fëmijët. Në parqet e tifozve, njerëzit njihen edhe me kulturën afrikane. Këtu shiten punime të ndryshme artizanale. In South Africa, every color signifies each tribe. Esther Gdhinji pranot na tregonte disa nga punimet që ajo shet. If you look at something like this, these are Swazi. My hair is not very good, so I don't want to remove my cap. Yeah. They put them. Ajo na tregoi edhe një koleksion kukullash afrikane të punuara me dorë nga fiset Nebele, Zulu dhe Swazi. You know, in South Africa, në Afrikën e Jugut ka shumë fise. Ndebelet vishen kështu për shembull. Këto janë ngjyrat e tyre karakteristike dhe mënyra e vetme për t'i dalluar nga fiset Zulu. Këtu shërbehen dhe ushqime. Kjo sallat me fasule furre për shembull është një gatim tradicional afrikan. You create carrots, you fry onion and then you put carrots inside and then you mix it with baked beans in a can. Afternoon. Ball played in again. Caught by the goalkeeper Stojkovic. Por natyrisht, ajo që i tërheq njerëzit më shumë këtu është futbolli. Pas ndeshjeve turma drejtohen për tek ambientet ku serviren ushqimet, pastaj ka përsëri ndeshje. Dhe kështu momentet e bukura dhe plot emocione vazhdojnë.